Ndërruar, të nderuar teleshikues, të dashur vëllezër dhe motra më Krishtin, ja jemi së bashku në emisionin e përjavshëm Besimi i Krishtër Orthodox. Në këtë emision, në këtë takimin ton të përbashkët të përjavshëm, do të diskutojmë një temë në lidhje me një të keqe të madhe që fatkesis sot po gjen shumë teren dhe po justifikohet, po përligjet, po bëhet shumë e lehtë, shumë normale, kurorshkelja ose tradhtia bashortore që si pas këndë të kryshterë është mëkat i ma dhe i vdekshë. Kër është kelja të ose pa besnikëria, është cilësua gjithmonë si një keqe e kundra martesës, si një që është një institucion i lashtë, që konsiston me bekime, urata, kode civile dhe bashkimin e pandashëm të një qifti bur dhe grua në të mirë dhe në të keqe dhe në fund jetës. Tratia bashortore konsiderohet akti i lidhjes me dikë që nuk është bashorti ose bashorti e dikujt, si një palë tret që futet mes të dyve, si një lloj pyke. Kryesisht në konceptin fetar, kur ushkelja përdoret në kontekstin e tratisë bashortore, në martesë kurse në marrëdhënie seksuale pa pa martesë, pa kuror, ë quhet kurvëri. Pra, për ta kuptuar, Uh, kur dikush trathon bashortin ose bashortin quet kuroshkelje por në qofse dikush bashjeton pa mar uratën e zotit, pa mar misterin e martesës në kish uh, për këndëvështimin e krishter quet uh, kurvëri, pra është një mardënje e palishme. Popujt e lashte e konsideroni kuroshkene si një të keqe të madhe për qiftin familjen dhe shokjerin a e kemi si të grekët, romakët dhe kishin dhe ligje dhe dënime në kodet e tyre penale, por në mënyr të specifikuar, kur o shkelja karakterizot më katë indaluar me antë të ligjit, që përëndia i dha popullit të Izraelit, i cili ishte një popull monoteist që beson të vetëm në përëndin, dhe ky ligj u dha rrët viteve 1500 për para krishtit. Kemi shumë pjesë nga Biblia, dhjata e vjetër, që në mënyrë uh, konsistente e ndalon kuroshkeljen. Shikoni që partuhet tek libri i daljes ose tek ligji i ripërterirë. Nuk do të shkelesh besnikrin bashkortore, pra është një nga dhjetë porosit ose dhjetë ligjet që është, si temë, e gjithë skeleti i jetës morale dhe i ligjit moral të popullë Izraeli që është edhe për ne të kryshteret. Kuro shkelja është përsaktuar si ndër mëkatet e rënda të cilat dënohen nga drejtsia hynore. Shikoni që partot profeti Jeremia, Kështu ju vidhni, vrisni, shkelni kurorën betoheni për të Reme, i të mjanë balit dhe u shkoni pas perëndive të tjera që më parë nuk i njihnit. Pra, kur shkëla si them bashkohet me shumë më katë të tjera të dënushme nga perëndia si idhujtaria, betimi i Rem ose brasja dhe vjedhja. Për sëri, tek libri i profetit Malakia në thuat Kushtu, unë do t'ju afrojmë për gjukim, dhe do t'jem një dëshmimtar i gatshëm kunder magjistarve, kunder shkelzve të kurorës, kunder atyri që bëjmë betime të reme, kunder atyri që vjedhin më ditin e punëtorit, që shtypin të vend dhe jetimin, që dëbojnë të huajnë dhe nuk më kanë frikë, thotë zotë i ushtrive. Pra, përsëri edhe profeti Malakia e rendit kuroshkelin në mëkatet e rënda dhe në të ndëshkuara të dënuara nga ligjit dhe nga p Si pas ligjit të mojësijut, kërë shkelja me një përsaktim të kufizuar, ajo konsiderot jo thje një akt moral, por është akti që dhunon për e një gruaj e ndaj burit ose të fejuarit të saj, të fejuarit të saj, por pra është një grabitje e grua së tjetrit dhe të fejuarës së tjetrit dhe meriton dënimin maksimal me vdekje me lapidim ë, do të them me goditje me gur, si për shkelsin ashtu edhe për shkelsen e kurorës. Te Levitiku ishin të mirë përcaktuar të gjitha rastet e shkeljes dhe kur ishin fajtor të dy burri dhe gruaja ose vetëm burri pardonues. Shikoni çfarë thuhet tek libri i Levitikut për ndëshkimin që merrin ata që kapeshin nuk në kuror shkelje, ë? Në rast se ndonjëri shkel kurorën me gruan e një tjetri, nëse shkel kurorën me gruan e fqinjit të tij, shkelësi dhe shkelësia e kurorës do të dënohen me vdekje. Vazhdon, në rrasë se një burë gjendë në shtrat me një grua të martuar, do të vritën që të dy, si buri që ka rënë me gruan dhe gruaja, kështu do të shkullësht të keqen nga gjiri Izraelit. Dhe vazhdon përsëri të këtë deuteronomi në thotë të fjalë. Kur një vajzë e virgjër është e fejuar dhe një burë e gjenë në qytet dhe bje në shtrat me të, që të dy do t'i qoni në portën e ati qyteti dhe do t'i vristi me guër dhe ata do t'desin. Vajza sepse ndoshtë të ishte në qytet nuk bërtiti dhe buri sepse ka qëneruar gruan e të afërmit të ti, kështu dhe shkullësht të keqen nga gjirytë. Por, vazhdo në përsëri, në rase buri gjenë një vajzë të fejuar në ar, e dhunon dhe shtrihet me të, atëherë do të vritë vetëm burri që shtrihet me të, por nuk do t'i bësh asgjë vajzes. Kjo nuk ka asnjë mëkat që meriton vdekjen, sepse ky rast është si ai kur një njeri ngrihet kundër të afërmit të tij dhe e vret. Në fakt, ai gjeti në ar vajzën e fejuar, ajo ka bërtitur, por nuk ishte njëri që ta shpëtonte. Pra, në këtë rast, na thuhet tek ligji, përjashtohet vajza e cila është përdhunuar. Pra, ajo ka kryer marrëdhënie seksuale pa dëshirën e saj dhe që ka qenë në ar, pra ka qenë në një vend larg veshëve të njerëzve. Dhe vazhdon përsëri tek ligji për të rinë thuhet. Në rast se një burgje një vajzë të virgjë që nuk është efejuar, e fejuar, e merr dhe bie në shtrat me të, dhe kapen në flagrancë, buri që shtrir me të do të japi ati të vajzës, 50 sikle argjendi dhe ajo do të bëtë bashorti ati, sepse e ka që dhe nuk mund t'a apërzër sa të jetë gjatë. Ligjit gjithashtu kërkon të ndaloj lakmin që është ka i kuroshkeshës dhe i kurvëris, prandaj në porosin e djetë të dekalogut në thuet, nuk do të dëshiro shtëpin e të afrëmi tëndë, nuk do të shërësh gruan e të afrëmi tëndë, atë shërbëtorën e ti, as shërbotorën e tij, as lopën e tij, as gomarin e tij, as as gjë tjetër që është e të afërmit tën. Duhet tim se Zoti Perëndi krijoi martesën monogame, një burrë dhe një grua që çifti të bëhet një në besnikërinë e një dashurie të ndërsjet mes njëri tjetrit. Shikoni çfarë thuhet tek libri zanafidhës për krijimin e çiftit të parë dhe të martesës së parë, që pasaj solli dhe, dhe familjen e parë. Për këta syë e njeri ju do të braktis baban dhe nënën e ti dhe do të bashkohet me groën e ti dhe do të jetë një mish i vetë. Por, poligamia, si që që kojmë në dhijatën e vjetër, do të tolerohet për shumë kohë sepse gruaja e par eva, rra nga barazia e buri dhe buri e, e sundoj nga epshi për të dhe do të apërdorat të. Shikot që farë uh, në thuet të klibri zanafindhës në basi, gërë e parë më katoj, pra ajo nuk qëndroj në barazim e borin, po shkoj të haj frutin e ndaluar e yshtur nga djali, eh, që foni në përmjet gjarëprit, sepse grua e deshet bëj përëndi për para burit. Por, për këtë ajo ranë në, në këmbët e burit dhe zoti e gjukon dhe dënon me drecësi. Unë do të shumëzoj në masë të madhe vuajtjet e tua dhe barët e tua, me vuaj do të lindesh fëmi. Dëshirat e tua do drejtojnë ndaj burit tënd, ndaj ai do të sundoj mbi ty. Pra këtu fillojmë që të humbas barazia e gruas me burin, sepse në fillim Zoti i krijoi të barabart Adamit dhe Evën, burrin dhe gruan, dhe këtu fillon edhe si them gruaja të nëvlesohet si qenë njerëzore, pra edhe të filloi më pas edhe poligamia. Por edhe në poligami, ligji i Mojsiut kërkon të një barazim e zgrave, asa kjo do të ishte mundur të pakten nga ana ligjore dhe e ndarja e pasuris. Shikoni që farthuet e ligji për të rirë në rastet e poligamis, pra si duhet si dhe një bur mes dy grave ose disa grave. Në qovë se si një bur ka dy gra dhe njërën e dashuron dhe tjetërën e uren dhe si e dashura ashtu edhe ajo e uryra i kanë lindur fëmi, në rase i lindur i fëmia i grua së uryrë, por do të njo uh, si të parlindur djalin e grua së uryer, duke i dhenë një pjesë të dyfisht të, të gjithave atyre që zotëron, sepse a ishtë prodhimi pari fuqisë të ti dhe ati përket drecësia e paralindjes. Pra, ligji uh, në situatë ku ndodhej buri dhe grua, pra uh, grua si shtash e humbi vlerën e saj të barabart me burin dhe dignitetin e saj dhe buri filloj ta uh, të për shkak të epshit të ti, dhe të epshit të saj, por ligju u përpojsh të korigjoj pra këtë e, disharmoni të burt me gruan, duke e, vendosu, si shtam edhe në poligami këtë ligjë që në qovë se dikush, si që dhe dy kishte dy gra dhe njerë në urende, por me këtë kishte djalin par, e parë, fmin e parë, edhe pse urende, djallit të parë të gruas, pra të gruas që a nuk e donte, donëte, a i do jep të jepte dy e pasuris, sepse ishte djal i parlindur. Por, përëndia është kunder poligamis, e, dhe por të qikojmë për shumë të deuteronomi, këshilon edhe vetë mbretrit, ose mbretin e Izraelit. Nuk duhet të ketë një numër të malë grash, me qëllim që zemrë ati të mos shturet, dhe nuk duhet të ngrumbulloj për vete sasit të madhe argjëndi dhe ari. Pra, përëndia këshilon të në përmjet profetve, ë këtu kemi tek dhe profeti Samuel, i cili ë këshillon si mbretin e parë që do vinte në Izrael që ishte Sauli, pastaj erdhi mbreti David dhe mbretëri të tjerë, që ata nuk do të kishin shumë grad. Dhe duhet dim se mbretërit e Izraelit ran edhe për shkak të poligamisë së tyre. Të urtët, duke të reguar rezikun e kuror shkeljes, këshilon. Mos dëshiron në zëmërën tënde bukërin e saj, dhe mos u rrëmbe nga qepallet e saj, pra të gruas së tjetrit, sepse për një prostitut burri ka ta ndisë për një cop dhe gruaja një tjetri gjuan shpirtin e vyer të një burri. A mund të mbaj burri një zjarr në gjithë ti pa djegur rrobat e trupit? A mund të ecë burri mbi qymyr të ndezur pa digur këmbët e tij? Në këtë gjendje është ai që shkon te gruaja e një tjetri. Kush e prek nuk do të mbetet pa u ndëshkuar. Nuk përçmohet ai duti që vjedh për të shuar urin kur është i uritur, por në rast se kapet në faj, duhet të kthej 7 fish dhe të jap tër pasurinë e shtëpisë së tij. Por ai që kryen një shkelje kurore me një grua që është është njëri pa mend, ai bën një gjë të tillë, shkatron jetën e tij. Do të gjej plagë dhe përçmim dhe turpi i ti tij nuk do të hiqet kurrë sepse xhelozia e tërbon bashortin që do të jetë i pamëshirshëm ditën e akmarrjes. Ai nuk do të pranoj asnjë shpërblim dhe nuk do të kënaqet, dhe sikur ti bëjnë shumë dhuratë. Ktu uh, To fjalë janë marrë nga fjalët e urta. Pra, fjalët e urta e ftojnë burrin të ruaj dashurinë për gruan e një së vet. Shikoni çfarë thuhet. Pi ujë e stërë sate dhe ujën e rjeshën të pusit tëndë. A duhet burimet e tua të derdhe njashtë, si rake ujë në përruk? që Qoshi vetëm për ty dhe jo për të huajt bashkëm me ty. Qoftë i bekuar burimi ujë dhe gëzohu me nusen e rinjësate, drenush e dashur dhe gazel hirplote sisët e saj, letë të kënaqë në dhe qofsh vazhdimisht i dhëmë pas dashurisë që ke për të. Pse valë birim të biesh në dashurim me një grua që ka shkelur kurorën dhe të rokësh gjin e një të huaje? Sepse rrugët e njëri ju të janë gjithë një për para syve të zotit dhe i vëzhgon të gjithë shtigjet e ti. I pa besi nga vetë paullësit e ti dhe mbajt nga litarët e mëkatit të ti. A i ka për të vdekur sepse nuk origjohet dhe do të shduket për shkak të marzisë të ti. Pra, këtu përsërit e fjalë të urta na flitet se si burri duhet të kërnaq edhe epshin e tij, seksualitetin e tij me gruan e tij dhe nuk duhet të shkojë në një grua tjetër. Pra, edhe pse në dhjetën e vjetër poligamia u tolerua përsëri me anë të profetëve, Zoti i tërheq vëmendjen me gjykimin e tij të drejtë ndaj burrave e ë që duhet të rinin besnik gruas së parë. Shikoni që farë në thuet të profeti Malakia. Me gjithë ju thoni, përse, sepse përse në ndodhen gjithot këshia, sepse Zoti është, midis, është dëshmitar midisteje dhe bashorte së rinisate, nda se si lesi e sjedh me pabesi, ndonë sa e shokja jote dhe bashorte e besri Pra, shikoni se Zoti i në përmjet profetve të rishte vëmëndjen burave që ata duhet ishin besnik grua së parë ë që dashuruan që si u bashkuan me të ë, për herë të parë dhe nuk duhet ta tradhonin atë. Dhe Zoti do kërkoi llogari për gruan e rinisate, për atë ë vajzën e parë për atë gruan e parë që fatkesish shumë burra djemë, ë e neglizhojnë thonë më, nuk është e nevojshme që patjetër duhet martohen me këtë person. Po përveç kur uskelës ishte ndaluar dhe dënoi moralisht edhe shoqërimi me prostituta. Sa do që kjo gjën uh, për burin uh, nuk konsideroj kur është kelje në atë ko, uh, por shikoni që farëthuet fjalë të urta, sepse prostituta është një grob e thedh dhe grua e tjetër kujt një pus i ngusht. Pra, bajtje uh, me prostituta, pa se në atë ko lejoj, uh, dhe fatke si dhe sot përsi në botën tonë Të, në qytetrimin tonë lejohet, prap, ajo është e ndaluar, sepse ka disa bura që mendojnë kështu, se unë nuk shkoj të trathoj gruantime me gruan e një tjetri, por mund shkoj me një prostitut kundraj pangeset dhe a i këte e quajnë thjesht si një shërbim daj vetes me antë parave. Por, edhe kjo është e daluar sepse kjo quajnë kuro shkelje me një prostitut. Por, pa tjetër që vajtja me një prostitut nuk është aqë më e rëndë se vajtja me gruan e tjetit, sepse vajtja me gruan e tjetit ti jo vetëm shkon me gruan e tjetit, po prish edhe familjen e tjetit, të sënon dhe jetën e tjetit, e, pra ndaj së thot dhe e, grua tjetër kush është, e tjetër kujt është një pusin gush, pra futesh dhe ti nuk del ma. Ligjet e profetet dënojnë ashpër mëkatin e kuror shkeljes, por këj mëkat do të trajtoj për sëri dhe përfundimisht, fundimisht, kur vetë birët dhe fjale e përëndisë, Zotë ju një zukrish do vinte të të Izraelit, i cili erdi për të përmbushur ligjin në vetën e ti dhe ta interpretoj sakt frymën e ligjit edhe të ishe konsistent kunder të ratis bashkërtore. Vetë Zoti Jezu Krisht, biri i Zotit dhe biri i njeriu, e vendosi martesën me detyrimin e besnikës vetëm ndaj një bashorti dhe një bashorte, pra e vendosi martesën monogame dhe uh, ndaloi martesën poligame që ishte përpara Krishtit. Uh, pra uh, Krishti ishte kundër bigamis, martesa me dy gra dhe poligamis, martesa me shumë gra që sot në disa fe të tjera, kultura të tjera tolerohen. Por në krishterimin, asë njerë, pavashisë se ka njerët që kanë emrin të kryshterë dhe ata jetojnë në jetët dëfishtë, por kjo nuk do thotë se ata janë të kryshterë, ata që kuroshkelës ose kurvarë dhe nuk ka lidhje me kryshterimi. Kur flasim për kuro flasim në konceptin e ligji që vendosi kryshti, pra kryshti është kundër kuroshkeljes dhe bigamis dhe poligamis, pra martesë me dy ose me disa grafë. Uh, Poligamia, thamë, ishtë edhe bigamia, ishte toleruar uh, përshka këtë natyre së rënd të burave uh, që në konë e Adamit, përshka të mëkatës të gjyshor, uh, dhe martesa monogame, uh, si them, uh, de degradoj në fidim të këfisi i malkuar i kamit. E që kami ishte biri i Adamit që vrau Abelin. Dhe uh, kami, nga fisi kam doli Lameku, dhe si shtatuhet e libri Zanafidhës, Lameku mori dy gra, emri njës ishte Ada dhe emri tjetës ishte Cila. Pra nga këj fisi malkuar, kamit, doli edhe Lameku i cili ishte buri parë që mori dy gra dhe futi bigamin dhe pasta e rdi poligamia të këburat. Vetë Zotë Jezu Krisht e rikrioj përsërim martesën monogame, ashtu si a ishte në fidhim duke urdhëruar buri ka të drejtë të marrë një grua dhe grua ka të drejtë të marrë një bur. Madje, a i e bekoj dhe shëntëroj martesën duke bërë mrekullinë e parë kur ishte eftuar në dasën të Galiles. Dhe a ti e bërë mrekullin e parë si shtam shëndëroj uj në verë dhe bekoj qiftin në zasin e ti që uh, ishte një ndër aposit, shënë Natanaili, dhe uh, ndaloj divorcin i cili lejot vetëm në rasin e kurushkeljesë. Kur e pyetën Krishtin burrat farisein për ta provokuar, a është e lejushme që burri ta ndaj gruan për një shkak çfarë do? Sepse ashtu ishte në atë kohë, pra burri nëse nuk u pëlqente një grua, ë jepte thjesht një pjesë të pasurisë dhe një letër dhe e largonte. Krishti u përgjigj dhe u tha: A nuk e një lezuar sa i që bëri ata që në fidim mashku dhe femër i bëri dhe tha, për këtë pun njeri u do të lërë të atin e të amën, dhe do të ngjitet pas gruas të tij dhe të dy do të jenë një mish. Ajsa nuk janë më dy, por një mish. Atë pra që Perëndia bashkon njeriu mos ta ndaj. Ë, uh, vazhdon i thon aty. Pse pra Mojsiu ka urdhëruar të japë gru, buri gruas kartën e ndarjes dhe ta lëshoi? U thot atyre Krishti, sepse Mojsiu për zemër ashpërsin tuaj uh, ju lejoj të lëshoni gratuaj, po në fillim s'ke edhe s'ka qenë kështu. Dhe po i them juve, sa ai që lëshon gruan e ti përvesh në punë kurvërie dhe martohet me tjetër, shkel kurorën, dhe ai që martohet me gruan e lëshuar, shkel kurorën. Pra, Zotë Jezu Krish birë dhe fjala përëndis i që besnik ligjit që e ndalon me vdekje kuror por a i nuk erdi vetëm si përmbusha e ligjit, por erdi edhe si shpagim i mëkateve kundër ligjit. Pra erdhi si qingji i Perëndis që shlyer mëkatet e botës. Prandaj Krishti pati mëshirë dhe u dha mundësi pendimi, kthimi dhe korrigjimi të gjithë atyre që ranë në mëkatin e kuroshkeljes në kurvëri. Ë pra ai fali dhe i shpëtoi ë të gjithë ata që u penduan për mëkatin e kuroshkeljes dhe kurvëris dhe kemi rastin ë kur ai fali dhe gruan që u kap me kuroshkelje Të kun gjithin si pas Johanin lë nëzohet kjo histori. Atere farisejnë dhe skripët i prun një grua që kishtë e kapur duke shkelur kororën e në basi e vunë në mes i thanë jesuit. Mësus, kjo grua është kapur në flagrancë uh, duke shkelur kororën, po në ligjin e mojësijut, uh, ne imi urdhruar të vritët me gurë, të vritët me gurë, me gurë gratë të tjela. Po ti qëtua, flisni kështu për të avë në provë dhe për të pasur diçka për ta paditur. Po Jezusi, duke ushtën se nuk dëgjoi, u përkul dhe shkruante me gishtë në dhë. Kur ata vazhdonin ta pyesin, ai u drejtua dhe u tha atyre: të Kush nga ju është pa mëkat? Le ta hedhë i pari gurin kundër saj. Pastaj u përkul përsëri dhe shkruante në dhë. Atëherë ata e dëgjuan këtë dhe të bindur nga ndërgjegjja e larguan një nga një, duke filluar nga më të vjetrit deri te të, të fundit. Kështu Jezusi mbeti vetëm me atë grua, që qëndronte atje në mes. Jesu I suja atërë unë duke mos parë tjetër përveç gruas, i tha, o grua, ku janë ata që të paditnin? As kush nuk të dënoj, edhe ajo përgjysh, as kush zot? Atërë i i tha, as unë nuk të dënoj, shko dhe mos më kato më. Pra, në këta ras në atërgojët se si uh, këta farisen që pretendoni se ishin zbatus të përpik të ligjin, kërkonit të aprovoni krishtin duke e quaj të ratës se kura ishte kunder ligjit, pra ishte një liberal. Por, Krishti i vuri ata për para ndërgjegjes. Uh, Ndërgjegjë është zëri zotit të kse cili për nesh. Pra, a, Krishti shkruajti në tokë dhe etrit e të të në thonë që Krishti shkruajti ligjin mos shkel kurorën. Ose uh, sh po shkruante mëkatet e të gjitha atyre të cilët ishin aty. Dhe mëkatet në kuror shkeljes. Dhe duke e thënë se se cili ka të drejt të agodasi këtë gruan, në qovë se aji nuk ka bërë mëkat, shikojmë që të gjitha ta këshin bërë mëkat. Duke fëthuar nga më të vjetrit, dherë të këmë të rritë. Pra, ligjë nuk u dha vetëm për gratë që mos shkenin kurorën, dhe ligjë u dha dhe për burat që mos shkenin kurorën. Kështu që, krishti erdi të shpëtoj më katarat e penduar, ashtu si edhe këtë gruan e cila vërtet u kapë me kurorë shkelje, por krishti dha një mundësi tjetër, shka shko dhe mos më kato më. Pra, krishti fali me autoritetin e përëndis që ka e, e, autoritet si vetëm të falë mëkatet e njerëzve. Por Krishti nuk e la pa ndeshkuar mëkatin. Dhe si e ndeshkoi mëkatin? Duke marrë mbi vete mëkatet e njerëzve, ë, më mëkatet e kuroshkërzve, mëkatet e kurovarëve, ë, të gjithë korave, ë, dhe ashtu siç kishte profetizuar edhe profeti Isaia për Krishtin. Me gjithë atë, a i së mundje tona dhe kishte e marë përsi për dhimbje tona, por ne e konsiderojmë të goditur, të raur nga përëndia dhe të përullur. Uh, por a ju të shpua për shkak të shkeljeve tona, u shty për palësit tona, në dëshkim për cilën kemi pa që është në bitë, dhe për shkak të plagëve të ti ne e shëruar. Po ashtu, apostu Petro në shkruan, a vet, i vetë i barti mëkatet tonë në trupin e ti mbi drurin e kryqit që ne të vdekur për mëkatet të, të rojmë për drejtësi dhe me plagët e ti u shëruat. Zoti Krisht zbulon të gjithë rëndësinë e besnikës e besnikërisë bashkëtorë dhe tërheq vëmendjen për faktin se tradhtia bashkëtorë, si kurvëria, kryen kryesisht në zëmër të një personi, pra në mendimet e tij, në ndjenjat e tij, ë, pra në botën e tij shpirtërore. Shikoni çfarë na thotë tek ungjilli sipas Mateut, sepse nga brenda, do të thënë nga zemra e njeriu dalin mendimet e mbrapshta, shkeljet e kurorës, kurvërit, vrasit e të tjera. Krishti kërkon të parandaloj shkakun e tradhtisë bashkëtorë ë që është lakmia e syve. Shikoni çfarë mëson ai. Ju keni dëgjuar se të lashtëve u që thënë mos shkel kurorën, por unë po e them se kush do që shikon një grua për ta dëshiruar, ka shkelur kurorën me të në zemrën e vet. Martesa, si pas Zotit Jezu Krisht bashkon në mënyrë të pazhishme, jo vetëm fizikisht, por edhe shpirtërisht dy persona, burr dhe grua. Prandaj të martohesh përsëri pas një shkurorëzimi, ë do të thotë ti jesh kur orë shkeles. Shikoni që farë në thuet, atera ju tha atyre, a i që e le gruan e vetë dhe martohet me një tjetër shkel kurorën me të, po ashtu nëse grua e le bujnë e vetë dhe martohet me një tjetër shkel kurorën, pra krishti e bëri martesën të pas gjithme, vetëm në një rast, rastin e tratis bashkërtore. Zotë Jezu Krisht, si shtash me drecinë një nore, të lëroj vetëm një rast shkur divorcin që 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 atësot, vetëm në rastin e kuroshkeljes, që thënë gjithashtu kush e leshon gërën e ti, leti jap letrën e ndarës. Por në për temë, kush dojë që e përzë gërën e ti, më përjashtim të rastit të kurvëris, e bëna të të shkel kuror, dhe kush dojë që martot me një gruat të ndarë shkel kuror. Kjo kërkes e krishtit, ju duke shumë e ashë për burave në atë ko, ma dje dhe apostove të krishtit, të cilët kur dëgjuan nga krishtit këto kritere, që martesa është e pandashme dhe vetëm në rastin e kurushkeljes, ata ë thanë këto fjalë. Në qoftë kushtet e burrit ndaj gruas si janë të tilla, më mirë të mos martohet. Por ai u tha atyre, jo të gjithë i kuptojnë këto fjalë, por atyre që u është dhën. Kur aposët burra do ta kuptonin rëndësinë e martesës dhe shëndetërinë së saj, do të mësonin ata më pas që burrat dhe gratë kudo që të jenë në botë të mos bënin kurushkelje, sepse jo vetëm do të dënoheshin në këtë jetë, por do përjashtoheshin nga mbretëria e Perëndis. Dhe këto fjalë u thanë të krishterëve. Mos u gënjeni as kurvarët, as i as shkelësit e kurorës, as të zhburruarit, as homoseksualët, as vjesit, as lakmusit, as pianecët, as përqeshësit, as grabitësit, nuk do të rashgojnë bretërinë e përëndisë. Pra, shikonin se këto janë kategori të mëkatarve më, më që bëjnë mëkatet të vdekshme, dhe ndërkëto mëkatarë më me mëkat të vdeshme janë dhe kurur shkelësit dhe kurur varët. Aposto Pavli nga kujtonë se burimi i besnikërisë bashkërtore duhet kërkuar në dashuri, që është virtuti i shpirtit shenë, sepse urdhërimet, mos shkel kurorën, mos vrit, mos vidh, mos thuaj uaj dëshmitë reme, mos lakmo dhe në pas në një urdhërim tjetër, për mblidhën e këto fjalë, duhet të afrëmin të në porsi vetë vetën. Dashuria nuk i bën keq të afrëmin, dashuria pra është përmbushja e ligjitë. Në këtë mënyrë, me dashurit të sinqert dhe jo me epsh, do të më njanohet e përlyra e shentrisë së martesës me kuroshkelje. Martesa të nderohet nga të gjithë dhe shtrati martesor i pa sepse përëndia do të gjukoj kur varët dhe kuroshkelje shkronë aposto pavli letrën të rituar e brevet. Kuroshkelja fizike është një tregu si një kuroshkelje me zotin, sepse a që nuk i ribes një gruas dhe burit dhe vetë patjetër ka thyë kurorën në shpirtrore me zotin. Jo vetëm tek burri dhe gruaja është Zoti si ikona perëndis, por edhe tek misteri i martesës që është një ikon toksore një martese shpirtërore me Zotin, ashtu siç e kishin trajtuar dhe profetët e dhjatës së vjetër. Shikoni çfarë thonin profetët e dhjatës së vjetër në lidhje me Zotin dhe popullin Izraelit. Si do të mund të të falja për këtë? Bitë tu më kanë braktisur dhe betohen për ata që nuk janë perëndi. Unë i kam gopur, por ata kanë shkelur kurorën dhe mbushin shtëpitë e kurvërimit ja si hamshor të ushqyer mirë dhe në na afsh në mëngjes, secili i hi hingëllin prapa gruas së fqinjit të tij. A nuk do t'i dënoj unë për këto gjëra? thot Zoti, dhe nuk do ta me, hakmerën unë me një kom të tillë. Pra, këtu janë fjalët e profetit Jeremia. Shikoni se tradhtia bashortore ose kurvëria e popullit Izraelit shikohej si një uh, tradhti ndaj besimit që ata kishin me Zotin. Për sëri të këpërfeti Jeremia në thuet, kam parë shkeljet e tua të kurorës, hingëllimat e tua, shturjet e kurvërisate, gjërat e neveriqme të kryer në kodra dhe në fusha. Mjerë të jo, Jerzalem, për sako, akoma do të metesh i pëgër? Pra, shikoni se profetën në flistin për dy loj kurvërie, për kurvërin uh, fizike dhe atë shpirtërore. Pra, uh, ata që nuk ishën besnikë, në mardhënjen bashortore, ata nuk ishin në besnik dhe në mardhënjen me Zotin. Ata kurvëronin me idhujt duke bërë eh, lidhje shpirtrore. prandaj ndaj, eh, ata ishin përjashtuar nga bekimet e Zotit. Prandaj, kjo mardhënje burë grua, e, eh, që e ne shikojnë në martes, është një ikon i mardhënjës së Zotit me popullin e ti. E, eh, si që ishin e dhjatën e vjetër, pra... Zoti shikoi si burri dhe populli i Izraelit si gruaj, por edhe në dhjetën e re, na shikohet Krishti si dhëndri dhe populli i krishterë si nusja. Dhe këtë na i trajton apostull Paul në letrën drejtuar Efesianëve. Por edhe gjithë historia e njerëzimit do të mbarojë me një martesë. Filloi me një martesë të Adamit dhe Evës dhe do të mbarojë me martesën e Krishtit me Kishën. Këtë na i thot libri i zbulesës. Ne të gëzojmi dhe të nga dhe të japim uh, ati lavdi, sepse erdi dasma e qingjit dhe nusja ati është përgatitur. Dhe i është dënë të vishet me litë holë, të pastër dhe të shkëqyshëm, sepse liri holë janë veprat e drejta të shenjtorve. Dhe më tha, shkruaj, luma ta që aftuar në gostin e dasma së qingjit. Dhe më tha, këto janë fjalë të vërteta të përëndis. Përëndaj, Zoti i Isu e merë këtë mesaj profetikë, që ishin me, që ishte e dhënë tek populli i Izraelit pra të marrëdhënies së Zotit me Izraelin si burrë dhe grua dhe e përdor për të dënuar mungesën e besimit tek bashkombaset e tij. Pra, shikoni çfarë thot, i thotë. Por ai duke përgjigjur tha atyre, "Ky brez i mbrapsht dhe kurrë shkelës kërkon një shenjë, por asnjë shenjë nuk do t'i jepet përveç shenjës së profetit Jonah." Edhe apostu Jakovi, nga në ti përdor fjallën kuro shkelje për të përcaktuar shdolloj kompromisit të të kryshterve me zdashurisë të zotit dhe asaj të botës. O shkeles, o shkeles të kurorës. A nuk e dini se misia me botës është armisi me përëndin? A i pra që do tjetë miki botës bëtë armiki përëndis? Apo pandeni se shkrimi thotë kotë fryma që rinë në ne lakmon dhe i në smirë? Pra, shikoni se edhe profetët e dhjatës vjetër vetë Zotë Jezu Krisht, por dhe aposuit. Në thoni se kuro shkelja fizike vjen dhe është bashkutare me kuro shkeljen shpirtrorë. Kanonet të shenjë të akishtare vërtetojnë mësime teologjik të kishës se të rathia bashkërtore është më i rënd, i cili bjenë desh me thelbin e martesës dhe vënë në pikpytje pas gjithë shmërin e saj. Me të rathim bashkërtore në vënd të riprocitetit vendoset kënajësia egoiste dhe fyët baza e unitetet dy bashkërtve Kanonet e shenjta mbrojnë dhe nxjernë para pas gjithësmarrinë e martesës, e cila si u themelua nga vetë Zoti Krisht. Ashpërsia e tradtisë bashortore si mëkat theksohet jo vetëm në Bibël, por si shtash edhe në kanonet kishtare, por dhe në veprat e shumë etrëve të kishës. Shën Agustini shkroi në librin e tij, Emira e martesës, duke thënë këto fjalë: Tradtia bashortore është një ofendim aq Sa që konsiderohet në një kuptim një lloj sakrilegi. Shënja janë gujarë gjithashtu për pasajin. Ju keni dëgjuar se të lashvoj që thënë mos shkel kurorën, por ju po themë se kushdoj që shikon një grua për të dëshiruar ka shkelur kurorën në zemër në vetë. Në këtë citat, thot Shënja janë ne marim përgjin e pyti sonë. Ky më ka shumë i malë dhe është vështirë të marë shfalje për të. Me gjitha të, pa nga rëndësia më ka të kështerimi më sonë gjithashtu, se falja është e mundur për ata që pendohen dhe kërkojnë atë si shtot shën Joani në ungjil, nëse rëfejmë në letrën e ti të parë, nëse rëfejmë mëkatet tona, a i është besnik dhe i drejt për të na falur mëkatet tona dhe për të na pastruar nga shdo pa Kisha orthodoxe mëson se falja për këtë mëkat të vdekshëm, mund të jepet atyri që pëndohen me të vërtet dhe kërkojnë pajtimin me përëndin bashortin ose bashortin e tyre. Me që zetratia bashortore është një mëkat i rëndë, Prifti ka të drejtë vendos pendim ose një kanon pendese nda një personi për një ko. Kjo do të animo një person të kuptoj ashpërsin e mëkatit të ti. Në raste ku ka ndullu të rathia përshortore, edhe pse është e mundur prishja e martesës, për sëri, kisha apostolike e orthodoxe, inkurajon qiftin që të kërkoj fali njëri tjetrit, të fali njëri tjetrin, të pranojnë uh, për rivendosin e besimit dhe të bëjnë një angazhim të ri për të arritur për të rir martesën e tyre, jo vetëm për veten e tyre, por edhe për fëmijët. Megjithatë, kisha beson gjithashtu se pabesia dhe tradhia bashkëtorë është një arsye e vlefshme për divorc. Prandaj, nëse një person duhet vendos vetë, nëse do të vazhdoj të jetoj me bashortin ose bashorten që e ka tradhuar, pra ai nuk është i imponuar. Shënja nga jarti shkroj për rëndësin e, e, respektit të ndërsjet, besnikëris dhe faljes në martes dhe mësoj se bashortët duhet të përpikjen të dua njërë tjetin si që do krishti kishën. Shën një gollim, a jëriti i thot, nuk ka as një shkak tjetër të asyshëm për ndarin përveç kurveris dhe të ratis bashortore të një buri dhe një gruaj. Pra ndaj, prishja e bashkësis bashortore në përmjet të ratis bashortore legjitimon bashortin e vuajtur që të kërkoj zgjidhjen shpirtrore të martes në përmjet dënje së divorcit. I themi gjitha këto për të thënë se uh, martesa mund të prishet vetëm në rastin e uh, kuroshkeljes, uh, pa vashti se kisha ka edhe disa rastet të tjera në raste, pra i cilsojmë këtu kur personi largohet për gati tre vjetë pa dhenë asë përgjigje, a the bashortja ose bashortë e ka pritur dhe pastaj mbas tre vjetes mund kërkojë zgjidhjen e martesës ose kemi raste kur personi ka dalë menjësh dhe është i pamenaxhueshëm, pra uh, kur ai domethënë është bëhet një problem për martesën dhe kanë shteruar të gjitha mundësitë e korrigjimit, pra janë raste ekstreme, po gjitha këto raste pastaj duhet diskutuar me atin refyz dhe me episkopin i cili ka autoritetin për të zgjidhur një martesë. ë uh, Kur është kelja të dashur më Krishtin është një mëkat i rënd, më i rënd se kurvëria, sepse sepse në qofë në kurvëri bie njëriu nga epshi i pa menajuar, dhe nuk ka grua ose burë që ta qërtsoj, që, që, të soj fortunën e epshit, në kurvë shkele nuk je i josefikuar për këtë dopsip sepse i martuar dhe mund të shuar epshin me gruan dhe me burin tënë. Pra ndaj, i kombeve, apostulli pavli, mëson për këtë rast. Tani lidhur me ato që më shkruat, mirë është për njeriu të mos prek grua, pra të jetojë i virgjër. Por për shkak të kurvërimit, le të ketë secili gruan e vet dhe secila grua burrin e vet. Burri le të kryej të kryej detyrën martësore ndaj gruas, po dhe ashtu gruaja ndaj burrit. Gruaja nuk ka pushtet mbi trupin e vet, por burri. Gjithashtu burri nuk ka pushtet mbi trupin e vet, por gruaja. Mos ia privoni njëri tjetrit për vesh në qofse ni marr vesh për një farë kohë që ti kushtoni agjërimi dhe lutjes. Dhe përsëri e janë i bashk që mos ju tundoj Satanaj. Për shkak të mungesës së vet kontrollit tuaj. Dhe këtë unë e them si leje jo si urdhërim, sepse do të doja që të gjithë njerëzit ishin si unë, por secili ka dhënë titë veçantë nga Perëndia, njëri kështu dhe tjetri ashtu. Por të pamartuarve dhe grave të veja po them se për ta është mirë të qëndroj si unë, por në qovë se s'kanë vetë kontrol, letë martohen, sepse është më mirë të martohesh se të digjesh. Kurse të martohve urdhëroj, jo unë, por zoti, që grua që të mos mosdajt nga buri, dhe në qovë se ndajt të mbetet e pa martohar, ose të pajtojt me burin e saj, dhe burit të mos e lërë grua në ti, të janë fjalë të aposu Pavlit, në të në drituar Korindasve, që janë fjalë për gjithë kryshteret në shdo kohë. Më ka vdekshëm i kuro që bëhet nga lakmia dhe shkelje e ligjit përëndi që thot mos lakmo gronë e tjetit, nëse nuk shlujet me pendim dhe me misterin e pakzimit, ose me misterin e pendim rëfimit, në kishën katholika, apostolike, ortodokse, edhe si ku një jetën tënde, vetëm njerë të keshë bërë, mi afton të dënoash përjesisht në flakët e ferit, që në liqenin që digjet me zjarë dhe shufër që është dekja e dytë dhe e mbyllim edhe këtë bisedë me fjalët e Shën Joan Gojartit. Për mëkatin e tradhtisë bashkëtorë ka vetëm një ilaç, të ikësh dhe të mos i afrohesh asaj që i ndes flakën. Pra të ikësh ë kurvëris, të ikësh tradhtisë bashkëtorë, të ikësh lakmisë së syrit, dëshirimit të mishit dhe në qoftë se i martuar, të shkosh te gruaja jote, te burri yt, ë të të shuash epshin tënd dhe në qoftë se i pamartuar të bësh durim dhe mos shkryesh ë martesë ë marrëdhënie jashtë martesore, sepse ai quhet kurvëri, kurse tradhtia në martesë quhet kurushkelë. Të dyja janë mëkate të vdekshme, të dyja na ndajnë nga Zoti, të dyja na çojnë në ferr, në, fer, në qoftë se ne mbetemi në mëkate të tilla nuk pendohemi, nuk korrigjohemi me misterin e kishës pa gëzimin ose pendim rëfimit. Të dashur më Krishtin mendoj që këtu ta mbyllim edhe bisedën tonë për të takuar në takimin e ardhshëm. Arshëm, përsëri urojmë një tjetrin kreshëm të leta, jemi duke vazhduar ultimin e bekuar të kreshëve të mëdha. Miru pafshim në takimin tjetër.